Vetëm 3 ditë më parë, fermerët e sereve të Shkozetit, pas të hisë që preku qytetin bregdetar, deklaruan se janë në prag të falimentimit. Në këto kushte, ata i kërkuan qeverisë të ndihmojë për të minimizuar dëmet. Ndonse nuk mungojnë deklaratat për politika mbështetëse ndaj kësaj kategorie, faktet flasin për një tjetër realitet. Sipas një analize që ka bërë Komisioni Evropian në lidhje me politikat bujqësore në Ballkanin Perëndimor, vjen në dukje se vendi ynë ka buxhetin më të ulët për bujqësinë në rajon. Në të gjitha këto vende përveç Shqipërisë, fondet për bujqësinë kanalizohen si mbështetje direkte për fermerët, kryesisht në investime që mbështesin prodhimin. Në të njëjtën kohë, qeveria deklaron se është drejt disbursimit të plotë të fondit prej 20 milionë eurosh që financon fermerët në 54 masa mbështetëse për bujqësinë, agrobiznesin dhe agroturizmin. Janë mbi 4000 fermerë që kanë përfituar mbështetje financiare për investimet që kanë ndërmarrë në prodhimin bujqësor, ferma blektorale, bletari, peshkim, sera. Por asnjëri prej tyre nuk i përket atyre që zhvillojnë aktivitetin në serat e Shkozetit.